Qeshe mune për gjithë ngoj bocin. A ti ngoj bocin? Po të regon për çka erdhe? Erdha lejmë se tash këtu në danë marrë me kënun. Se i në bo kënktar, tash konkurencë e modhë. Këta që përkënojnë mirë, keni këmë në shmi mujtë. Aha, po. E këta që përkënojnë keshë janë pak, po? Për kanë lojka edhe klikime mas shumë ti. Lojka! Lojka, e diti qenë lojka ta? Po. Qenë lojka? E një tube. A një tube, klikime, lak, edhe? Shka përgënojnë kërë, janë pak, dy tërë, vetë edhe unë e vune. E mirë, e këton që e ke marrë? Ha, që të li, e botit. A din me iroa? Jo, ma më pëshonë, a ka dole, shtu. Ma pak bëj me goje, pak shka dole. Pak me goje, pak shtu, e. Pak me goje, pak shtu, a? E këton? A, flamur. Flamurin. Pa, la, këta shojnë si tolë, si ta shojnë tolë, shuplau, a, pa shuplau, qëj, qëj, qëj. Edhe? Prap lojka, një tupti. Kongën, plisi plis. Edhe plisin për çka? Po më më von lajka. Kush ka thonë me çit? A boci. A boci kreta? Boci. Edhe flamurin. Kongën e kum çit vet. Edhe çit të linë vet. Çit të linë boci, kongën e kum shkru vet, kum po vet. Kret boci. Kret boci. E kallzom kur ke hi dhondër, kush ka hi pari dhondër? Ti a boci? Boci, boci, u hi pari. E ja, e çish më hi, çish më hi unë dhondër pa martu. A ti si e martu? Ja, martu bosu, hi bosu. Mirë, mirë. Kësë martu, në unë e bosu, që thamë rejtë, e unë e hi. Pa mirë, a mujtë e që shë erdhe? A mirë. Erdha, anë që Valentinin, të sa ma fuas ati, ka një veslaj ati, anë që si turistike. A ja kemë zhvanit i veslaj, a? Po, e më ka thonë, u kësartë, kemë më shku në arpartë, hajtë e papore, ta shme vi përstin për ditë. Veslaj. Të sa ma fuas, të hy papore, të shkoj dhej në arpartë, ku më shkoj, mi pëjt një doj. Plisin, po flamurin, po qiftelin, po lojka, po? Po. Youtube, a? Ne, ha shkoj ti se nga tesën këllaj. A të putën me kënu, do më thonë, gjithësysh, a? Po, që është arra, sa lojki bërë. E se pimi jetë vjen marra? Hajt, a jem. Hajt, kënu. Ja, i gik, i gik, uka. Vai coração, vai coração, opa, tu um gatieta, não é que ele visa, tô só tietieta. Vai, mulher Bruxelles. Uau, o pé que culhão hoje, falei-me nessa de veter, te rachim sochi. Chega aí que vai ficar mais desce. Pá, sabe? Uai, Sofia. Que não vai ser tu, hã? Falei, tu queres que zóia, mãe? Que zóio mítico, pá, que é isto, ó? Que, que... Flamur, flamur. Pede aí, pá, só mir, pá, a ti, pá, dê-me que não é, xixi, lá? Já como ela estrafe. Coco, pá, mir, pá, dê-me que não é. Pera, vá, te couve. Puzo, te devarove, de bre, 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 bre. Pá, te viene morre, bre. Pá, te viene morre, me cremal, bre. Jogan! Shakia. Kit flamur që kanë liftua djemë tonë me vite, me dekada, ka ngoha një e knej për me fitu e e tikti nge, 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 këtu ja mërë për... Puzë! Bërë! Ure ty, ure ty! Me zhëganë mërë, ngellës mërë, mërë, se pasha shpirtin e dhe unë me talon, papuqe 42 shëftyr kalëzaj! Jeft! E... Qilëzi janë fiqe!
Ma që lion se s'ko se ata, se këtë, e, shafu futë e shëllë, këllë, e, përë, Wow, falim nesh, wow, fadil vokri që na futë, e në e fadil fifa, mi që sali, mi që sali, që pasë më lëvojnë me këllu e shme, lëva të këllu e shë publiku. Kaj të bo ala hile, të kënu, apë të arro kjeq? Aloj, bo, mi që sali se, lajka, so për mund, apë marë, Facebook. Lika? Lige po, edhe kërja plishin e borë... Ka po të borë, po borë si ma ka dhe unë. A ti se se ki kryti për plish? A për dhe për masë atje, se ujëm ka dhe më kënë unë. Hajde, hajde, a më ta mojë zogin. A ti më se ki kryti për plish ti? A di kush e kanë gjitë këtë plish? A di kush e kanë gjitë këtë plish? Boci. Që boci. Boba. Boba i bobë. Këtë plish. E ka vënu, isha boletini, këtë plish, e ka vënu, Bajram Corri, këtë plish, e ka vënu, Azembejta, këtë plish, e ka vënu, Idris Seferi, o popullit dashur, o popullit dashur, o njerëz vullnetit mirë, A përshini për këtë plesh në krytë kohë në avro, pëtë më nërë sotë! Më gjësali! E përsharis, pëtë! Më gjësali! Kur ma më stashë këtë plesh uke, a jem dakord, më shenë gjithë ma plishin! O, thash më bëllë lajka ma kësikime ati... Po the plishin! Ha? Po the! Bravo! Kur ma më shenë gjithë, u kry, se ki kryti për plesh! Ani, ani! Hajde tungë! Ding, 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 ding! U meja sa pas të e që hongë të hapo. Ej ho. Hapo! U falimi dhe rrët! A thash ma hasim të mosi po ati vete e gafo. U e misa se i dreshi tonga ta. Vaj kasom! Vaj buku! U ka e lëllë? Qështë të deti? Ua, së të përëm të krua, e ka shakra të përëjtë po? Po, të që që jaj e mirë? Ma lojqe? Farë qifte lije të bukur? Po, ke aja budalita... Ja, Sofia... Po, nëna jem? Po, ma mur flamurin. Ane, ane. Tha më se si tha se ka qitë... Ishma që molli... Po. Isha buletini, haj. Erdha, më gjatë sali, ma mur flisin e bosit, tha ka qitë filion, filo bajam qori, ku hini, ku dule, ku... Ma mur e flisin. E, kusta ka plecit të li? A, që a bosit. Bosit, a? Bosit, a bëm vitë pak me kësyr? A, po. Ku po e mirë, kaka? U, që faqë që të li? A, ma akni, jo, kë. Kaka... A, që... Put! Ushtë të gjerë. A di kush i ka rokësa që të lije? Po, boci. Boci? A di që i ka rokë Ferizi? Po, i ka rokë. I ka rokë Selije, Salije. A, i ka rokë. I ka rokë Augustin Uka. A, i ka rokë. I ka rokë Bite Sefes. I ka rokë. A di ti të kuna e në Bite Sefes? Po. Kuna? E dlozive qetaj. Po. A, po, Bitesefës janë... Bitesefës janë... Bitesefës janë sefës! Sefës! E tash ti mirok se qiftelia... Puh! Buh! Yes, të dëtë! A kje mashtë i qupë... Bre... Aaa, po... Prit qëta është kalëzaj, një minutë. Qiftelis kë... Yes, shumë e tash me kënu... Ashtë me buha i gore... Se... Dhe që është pështyjnë atash për të marrë mërë të mirë, PUH, bre të marrë! PUH! Ashtë ma ki mërë të veshën, që është më gjësale? PUH! Ukë! Ha? Që kjo dhuratë për ty? Më ke shatë, jo! Për shatë, për ti për qëtoje! Jam! Shërë e publik, a pikohi je! A përse, që? Që sa mirë për të rinë? E, qashtë? Ja,
Student! Edhe i fyqe e kom. Veqo, a ki halon që si? Pse që pëtë vynë? Mu shpëm vynë unë e kom, po... Qojnë parlament se valohit, shkojnë fungës.